Can you up see it? Show me. Faleminderit të gjithë qytetarëve shqiptar që zgjodhën ndryshimin. Kjo është një fitore e qartë. Për popullin shqiptar është një fitore e qartë për aleancën për ndryshim. Vullneti i popullit është në kutit e votimit. Unë kam besim të plot se numruesit dhe komisionerit do të përmbyllin këtë proces me përgjegjësi, me durim dhe sipas ligjit. Dhe siç kam thënë në fillim të fushatës, në fund të procesi, Shqipëria fiton.